Enver Hoxha nga radhët e PDK-s ka reaguar ashpër ndaj deklaratave të ministrit të jashtëm rus Sergej Lavrov se në Kosovë po bëhet pastrim etnik i serbëve. Hoxha i tha se propaganda ruse dhe serbe për Kosovën është dezinformim që synon të minojë institucionet euroatlantike dhe të destabilizojë Kosovën. Hoxha i përmes rrjetit social X sa se krahasimi i Lavrovit është luftë hibride e pastër dhe këto sulme nuk e kanë në shënjestër vetëm Kosovën, por edhe paqen dhe stabilitetin e rajonit. Propaganda ruse dhe serbe pastrimit etnik në Kosovë është dezinformim që synon të minojë institucionet euroatlantike dhe të destabilizoj Kosovën. Krahasimi Lavrovit është luftë hibride e pastër, këto sulme nuk kanë shënjestër vetëm Kosovën, por paqen dhe stabilitetin e rajonit, ka shkruar Hoxhaj. Prezidenti i Kosovës Vjosa Osmani në intervistë për gazetën gjermane Der Spiegel nuk e ka përjashtuar mundësinë që me zgjedhjen eventuale të Donald Trump si presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës mund të lindin disa sfida për Kosovën. Në pyetjen e saj sa janë e shqetësuar se Trump mund të fitojë një mandat të dytë si presidenti SBA-ve, Osmani ka potencuar fillimisht se Kosova është në fat që ka mbështetjen e dy partive si atë të demokratëve, por edhe atë të republikanëve. Nën presidentin Bill Clinton, një demokrat, ne u vëmë të lirë në kohën e George Bush, një republikan, ne u vëmë të pavarur, ka thënë Matej Osmani.